Roli dhe rëndësia e pleut shtalës është jashtëzakonisht i madh për të gjitha kulturat bujqësore, qoftë ato lavërtare, perimore apo dhe pemtare. Spari është mirë me ditë se cilin nga farmert se si ruhet plehu me gjitha vlerat ushqyese që ka. Jemi në një fermë që ka rreth 120 vica për majmeri dhe jemi konkretisht në një depo e cila nuk është edhe asnjë nivelit lart rujtja, sado që farmeri e ka përkufizu me dhejnë të dy antë, por shumë më mirë kishte me qenë lartësia me qenë 1.5 m deri në 2 m e jo gjithë kjo gjatësi. Mënyrë që të ruhen vlerat ushqyese ato që i ka pleu i shtallës, të cilat janë vlera mund t'i përmendim që përmban materie minerale të nevojshme, makro dhe mikroelemente, si që është azoti, fosfori, kaliumi, kalciumi, sulfri dhe të tjera. Por vlera tjera që ja vlen t'i përmendim janë nga se përmirësën vetit fizike, kimike dhe biologjike të tokës. Cilat janë ato vetit fizike që i përmirësën? Ato janë struktura, tekstura, regjimi ujor, rregullon edhe temperaturën, rrit temperaturën tokës. Ndërsa vetit biologjike janë ato nga se e pasuron tokën me bakteret nevojshme për të gjitha bimet. Kështu që plehu i shtallës është një nga komponenta më e rëndësishme për me rritë rendimentin e kulturave bujqësore. Tjetër diçka që ja vlen me përmend, nga se shpesher bëhen edhe gabime nga farmer, kur shpërndahet plehu i shtallës në ara, duhet e njëjta ditë me u bën lavrimi themelor. Zakonisht shpërndahet në vjesht edhe shpërndahet në sasi prej 25 deri në 30 tona për një hektar për kulturat lavërtare perimore edhe pemtare, ndërsa kur ngrisim do një pëmisht përdoren 40 deri në 50 tona për një hektar edhe ato në thellësi 40-50 cm, ndërsa të kultura tjera përdoret në thellësinë 25-30-35 cm. Kështu që ja vlen me përmend edhe një gjanë se shpesher në praktik ndodhë që farmerët shpërndajnë dhe nuk e fusin mrena ditës në dhe. Kjo i humbë nëse që ndranë plehu për 4 ditë në ndikimin e rezëve të dilit, i humbë vlerat për 50%. Kjo është një humbje shumë e madhe, po të logarisim nëse kishëm me shpërnda një sipërfaqe bukur të madhe të hektarve, kështu që do t'i ulim për 50% është një humbje e madhe. Prandaj i këshillojmë farmerët që punën me ple gjithmonë ta bëjnë në mënyrë profesionale edhe duke u konsultu me ekspert të lamis, me ekspert të lamis. Pleu i shtallës përmesin i shfrytëzueshëm nga ana e bimëve duhet të ruhet të paktën 6 deri në 8 muaj. Përndryshe në qofë se e përdorim para kësoj kohë, nuk kemë dobi, për kundrazi kemi damën në bujësi. Pra ndaj me qenë i shfryzushëm, pa tjetër do të ruhet 6 deri në 8 muaj, atëherë bëhat në i quim djegja apo kalbzimi, dhe si t'il shfryzohet 100% nga ana e bimve. Se cilan nga tokat kërkojnë të pakten njëherë mbrana 3-4 viteve të kenë ple shtale. Bile farmert e mirë e bajnë edhe një farë plani, ashtu që nëse i kaj 4 hektar shembul, një vit e pleran hektarin e parë, dytin me radhë, kështu që gjatë qarkullimit i bjen që çdo 4 vite ashtu dhe qysh e thot ana shkencore, çdo 4 vite me pas se cila nga sipërfaqet bujësore ple shtale.
a vlen, mas shumë ti vlen cekët që tokat e dobta, ato pa tjetër do të bilet pakten 300 vit për me i këthy në toka produktive, nga fakti se populli ka përdorë dhe një fjali, nuk ka tokë të ligë, por ka punëtorë që nuk ja krynë shërbimet. Na me shërbimin e pleot shtalës, se cilin edhe token më të dopt që njef shkenca, që njef njërju, e bojmë një tokë pjellore. Edhe qëllimi kësaj është që na me zhvillu blekturin, në kuptimin asaj që blekturia ndihman lavërtaris, por edhe lavërtaria ndihman blekturis. Çka? Shembull, blekturia ndihman duke ia dhënë plehën lavërtaris, ndërsa lavërtaria ndihman blekturis duke ia dhënë të ushqyrit. Qoftë ato me mas vegetative, qoftë me kokër, si që është misri, soja, tërshera, elbi, e të tjera.